Me akuza të shumta në mes partive politike për të parin e komunës së Drenosit, është duke u përcjellur fushata zgjedhore. E këto akuza nuk po mungojnë asë edhe mes PDK-s dhe LDK-s, pavarësisht se këto dy parti janë në bashkëqeverisje në qeverisjen qendrore. Në Partinë Demokratike të Kosovës thonë se janë të bindur që komuna e Drenosit do të vazhdoj të udhiqet nga kjo e fundit, derisa nga Lidhja Demokratike e Kosovës shprehen se i ka ardhur fundi, siç thonë ata, kësaj keqeverisje. Por që të dyja palët deklarohen se fushata zgjedhore në Drenas dhe përplasjet në teren nuk do të ndikojnë në koalicionin qeverisës. Deputetja nga radhët e PDK Safete Adërgjonaj ka pohuar për Tribuna Channel se qeverisja lokale nuk mund të prodhoj qarje në nivelin qendror, pavarësisht që refleksione mund të ketë. Premtimet në fushata zgjedhore apo shqetësimet të cilat ngriten gjatë fushatave zgjedhore nuk mund ta sjellin në pyetje koalicionin qeveritar, sepse debatet, diskutimet janë të niveleve të tjera. Premtimet e fushatave zgjedhore janë premtimet të cilat bazohen pak a shumë edhe në realitet. Besoj që Partia Demokratike po jep premtimet të cilat janë të bazuara dhe kanë mbështetje në një farë mënyre dhe po shpresoj që do dali mirë në Drenas. Hadërgjona shprehet plotësisht e bindur që PDK-ja do ta fitojë përsëri komunën e Drenasit. Që fushata në Drenas dhe akuzat mes partive politike nuk do të ndikojnë në qeverisjen qendrore, e thot edhe deputeti i LDK-s Adem Salihaj. Do duhet ndikonte sepse ne nuk kemi koalicion për nivelin lokal, është vetëm për nivelin qendror dhe specifikat e nivelit lokal janë krejt tjera. Sa do që atje bëhet një fushat, po kjo fushat nuk besoj që do të duhet kishtë ndikim dhe nuk besoj që ka. Pra është pak largë këtyre ndikimeve kryesore që mund të bëhen për çështjet e buxhetit. Fushata zgjedhore në komunën e Drenosit ka filluar në ditën e hënë më 28 nëntor, derisa zgjedhjet do të mbahen të dielën.